vazhdoj me orën e gjuhës. Në këtë orë, do të mësojmë se si të shkruajmë një fjalë. Por para se të hapim tekstin, shikojmë dhe rikujtojmë çka kemi mësuar për fjalë. Fabula është më e shkurtër se fjala. Personazhet e fabulës janë Kafsh, Bim ose Semra. Fabula ka të njëjtën strukturë si dhe prama, ka hyrje, zhvillimin dhe lidhje. Po kujdes, në qoftë një prallë fillon me fjalin "Na ishte një herë", në fabul nuk do të shohë. Fabula fillon me fjalin "Një ditë", zhvillimi, po e njëjta gjë është, po është më shkurtër. Zhvillimi i ngjarjes tek fabula, kemi dhe mbyllje në prallë. Mbyllja është ata jetuan përgjithmonë të mbutur, ndërsa tek fabula mbyllet me mesazhin që e kanë për njerëzit. Ju keni lexuar shumë fabula. Për këtë ju kanë ndihmuar dhe librat në bibliotekën e klasës. Dhe po ndihmojmë sutja me emrat e fabulistëve. Kemi fabulist botror dhe fabulist shqiptar. Fabulistët botror janë La Fontaine, Ezopi, dhe fabulisti shqiptar që ka shkruar mjaft fabula të bukura për fëmijë është edhe fabulisti Ferri Lama. Në faqen 198. E hapëm, lexojmë, shkruaj një fabulë. Të dashura kolege, cilat janë rezultatet e të nxënësit për këtë mësim? Nxënësi duhet të shkruaj fabulën duke mbytur veprimet kryesore sipas ngjarjeve që kam dhënë në fillim të tekstit. Duhet ta shkruaj sipas strukturës që sapo e thash, hyrje, zhvillim dhe mbyllje, dhe i kavalloj nga prapë. Merimanga dhe grumbulli është titulli i fabulës që do të përcohet në libër nga mësuesi. Po të shikojmë të vërejmë. Këtu na janë dhënë veprimet kryesore të personazheve. Merimanga e fruaj grumbullin në shtëpi, Merimanga e goshtiti grumbullin, Merimanga ankohet se nuk do të kthehet vetëm, Natë Merimanga e lidhi grumbullin me fije saj, grumbulli ju lut ta zihte, Merimanga e tha se linte vetëm të vinte dhe jo të zihte. Tani, që ju ta kthehet, jo një mund të kramën, mësuesja ovë të shikoni video e fabulës Merimanga dhe grumbulli. Tani si e patë filmin Merimanga dhe grumbulli, ju do ta keni më të lehtë të shkruani fabulën Merimanga dhe grumbulli. Provojmë të shkruajmë së bashku me mësuesin. Një ditë, Merimanga e ftoi grumbullin në shtëpinë e saj. U pranoi dhe shkoi te shtëpia e Merimangës. Merimanga e goftiti grumbullin mirëmirë, dhe i ftoi të vinte në shtëpinë e saj. Ajo i tha se nuk mund të vinte vetë. Grumbulli i erdhi keq për Merimangën dhe pranoi. Natën, Merimanga u zgjua dhe i lidhi grumbullin me fijet e saj. Kur u zgjua, grumbulli e pa vetëm të lidhur.
nazivte parajo në përgjithësh. Në lidhje me të gjithë dhe jo të zgjidhje, të dashur nxënës, pasi e shkruajta, pranoni të nxjerrni mesazhin e tambulës. E lingua, lëgjoni dhe mësuesën tek mesazhi i tambulës, të jeni të zgjuar, pasi jo vetëm problemi që sharat, por edhe të sojmë fatkeqësi të mëdha. Jeni gati për të marrë detyrën e shtëpisë? Detyrë shtëpia, shkruani një fabul që ka pëlqyer më shumë. Kujdes, rregulla breçkimore duhet të keni parasysh ku të shkruani fabulën. Fillimet e fjalës, si ka thënë mësuesja, jo asnjëherë mos u fillojnë me të njëjtat fjalë, se pastaj fabula bëhet e mësueshme.